Përshëndetje dashur miq dhe mirë se erdhë të premte. Jemi live me Pajgjurm këtu në ekranin e Report TV, ku ditën e sotme gjatë gjithë minutazhit të Pajgjurm ne do t'ja kushtojmë tre rasteve që kemi përgatitur, tre persona të humbur apo tre raste urgjente që uni quaj pasi kanë humbur kontaktet me familjarët e tyre. Flasim për kohët e fundit. Regjia do ndihmoj me të treja fotot që ne do të prezantojmë mes ditën e sotme në ekranin e Report TV, me shpresën që mund të marrim informacione dhe lajme për këta persona të humbur. Do të jemi në kërkim të Pranvera Hakës, një 40 vjeçare nga Elbasani, dashur miq, e cila është larguar nga banesa në datën 11 prill, vetëm përpara dhe nuk dije se çfarë ka ndodhur me fatin e Pranvera Hakës, e cila prej disa kohësh jetonte e vetme pasi kishte humbur nënën nga kjo jetë dhe për shkak dhe të problemeve të shëndetit mendor. 40 vjeçaria mund t'jetë larguar në mënyrë të pavetëdijshme dhe është tezi ajo që ka bërë denoncimi, ku pas pak mund të jem në një lidhje direkte nga Vlora me tezën e saj Besnike Hasa, pasi kanë britur informacione për Pranvera Hakën dhe uroj që ta gjejmë dhe ta arrim në gjurmët e saj. Po mes ditën e sotme ne do të jemi në kërkim të Elton Çelës, një 39 vjeçar nga Tepelena, dashur miq, i cili dhe ai ka humbur kontaktet me familjen në datën 8 prill, por jashtë territorit të Shqipërisë dhe bëhet fjalë për në Bari të Italisë. Eltoni ishte nisur drejt Shqipërisë për të ardhur në Durrës tek nëna dhe babai, por nuk ka hipur në traget dhe nga sistemi TIMS nga policia italiane nuk ka dalë nga territori italian, por nuk dije se çfarë ka ndodhur me fatin e tij, pasi telefoni ky hyrje ka fikur në datën 8 prill dhe familjarët janë vendosur në Merak dhe do të jetë babai i Eltoni sot me mua, por sot në fokus do të sjell dhe historinë e hyrjes Çikopanos. 66 vjeçaria, dashur miq, nga Tirana, e cila ka humbur kontaktet me familjarët e saj në datën 15 nëntor të vitit kaluar, 4 muaj e gjysë që ende bashorti i saj Enesti Çikopano nuk ka as informacion për hyrje Çikopano dhe më në fund ne kemi arritur të gjejmë një foto të bashkëshortes. Kjo është fotoja e bashortes. E kemi marrë nga policia, sepse ju fatkesish nuk dispononi asnjë foto të saj. Dhe ishte shumë e rëndësishme që ne të kishim imazhin e bashkëshortes tuaj për të kuptuar qartë jo vetëm nga ne si gazetar, por edhe nga teleshikuesit. Enesti, uroj që ditën e sotme të marrim lajme dhe të uroj mirë se erdhe në Pajgjurëm. Mirë se u gjeta. Do të jemi bashkë ditën e sotme për të folur për bashortën tuaj Hyrie Çikopano, 66 vjeçare, dashur miq, e theksoj që prej datës 15 nëntor nuk dije se çfarë ka ndodhur me fatin e saj. Ka qenë me bashkëshortin në rrugën Dremjeda teksa ka ndalë për të bërë disa pazare. Ajo është shkëputur dhe kështu gjurmët nuk dijen të saj. Mirë, do nis programin me historinë e Pranvera Hakës. Do të jemi në Elbasan, 40 vjeçaria që ka humbur kontaktet në 11 prill. Kush është Pranvera Haka dhe çfarë dyshojnë familjarët? Ndjekim material që kemi përgatitur titur dhe lidhemi live me Vlorën. Pranvera Haka është një 40 vjeçare nga Elbasani, ku prej mëngjesit të datës 11 prill të këtij viti rezulton e humbur për familjarët. Tezja e saj, Besnike Hasa, denoncoi pas ditën e 23 prillit në studion e emisionit Pajgjurëm rastin, pasi nuk kishte asnjë informacion për fatin e mbesës së saj. Ishte ora 10 e datës 11 prill, kur Pranvera konsumoi kafe në mëngjesit me një fëmijë afër shtëpisë. Më pas 40 vjeçarja largohen nga shtëpia dhe drejtimi është i paditur për familjarët. Atë ditë ajo nuk vajti për kafe, shpejt dilte gjithmonë në mëngjes për shërbitje. Më tha 2-3 ditë kaloi që s'po dukesh. U shqetësova, them të drejtën, mora rrugën për në Elbasan. Shpia ishte hapur, qelsi ishte mbrapa derës, ajo ka qenë e stëmur, po tani ajo nuk largonte fare nga shpia. Mund të ishte një natë një njeri i njohur te një kunate motrës, po nuk largohesh, nuk largohesh fare nga shpia. Kishte një person që bisedonte në telefon edhe natën. Jam ngritur natën, i kam thënë pushon mi llogojnë se nuk të takojnë për të biseduar. Erdhi një person para një viti gjysëm, kërkonte dorën e kësaj, gjoja në Kosovë. Teza i ka telefonuar disa herë, por telefoni i saj rezulton i fikur që prej datës 11 prill, të shqetësuar për fatin e mbesës, ajo ka bërë edhe një denoncim në policinë e Elbasanit për zhdukje në Pranverës. Mbesa e saj, që prej 10 vite shqetonte e vetme në qytetin e Elbasanit, nëna ndërroi jetë nga një sëmundje pashërueshme dhe jeta e Pranverës mori një tjetër kthesë. Ajo kaloi në një gjendje të rëmë psikologjike dhe kontaktet me familjarët e saj nuk i kishte të shpeshta. Për një të divorcuan kur ajo ishte fëmi, pasi baba i saj ishte përdorues i alkoolit dhe ushtronte dhunda e bashkëshortes.
ajo ka pas probleme edhe kur ka qenë e vogël, dhe me të jamën, rrinte veç në shtëpi, ajo i fliste, ka kaluar temperaturë shumë të rëndë. E jam kujdesur tër jetën, si kur ka lerë, në vera, dherë tani unë nuk jam ndarë asaj motre. Edhe që i vdiqë motre ime, ka vdekur në duart e mija. Një natë më parë më morin telefon, bëri shaka në orën 9 darkës, edhe unë isha rënë në gjumë. A jo të bërë shaka, do të oteze kur do vishte, më kishte vetëm mua, unë e mbështesa për çdo gjë. Besnike Hasa është në merak për mbesën, pasi ajo dyshon se jeta e saj është në rrezik. Disa të afërm e kishin parë të shoqërojë me disa persona problematik në lagjet e Elbasanit. Kështu ka humbur çdo lloj kontakti me familjen e saj, Pranvera Haka Dashumish, 40 vjeçaria nga Elbasani, e cila ka dalë në orët e para të mëngjesit të datës 11 prill, duke lënë edhe derën e shtëpisë hapur dhe drejtimi është i paditur. Ndërkohë që përpara se të lidhe me tezën e saj, Besnike Hasa, unë duhet të bëj thirrje në këtë moment e gjithë qytetarëve të Elbasanit, nëse e njohin Pranvera Hakën, janë të lutur të lidhen direkt me studion e emisionit Pa Gjurmë. Vazhdimisht jap kontaktet tona, ne kemi dy numra në dispozitë. Një numër fix dhe numër celular që ndodhet poshtë ekranit tuaj, por mund na shkruani dhe në faqen tonë të Facebookut Pa Gjurmë Report TV. Ndërkohë e kam zonjën Besnike në një lidhje telefonike. Zonja Besnike, edhe njëherë përshëndetje nga Tirana. Përshëndetje. Jemi të dyja së bashku këtë mesditë live në Pa Gjurmë me shpresën për të marrë lajme dhe informacione për mbesën tuaj pranverën. Po. Përpara se të tregoj informacionet që kanë mbritur në redaksinë e emisionit Pa Gjurmë, unë dua t'ju pyes juve, ju vetë si familjar keni marrë informacion? Deri tani nuk kam marrë asnjë informacion. Bilesh sot kam lajmëruar policinë e shtetit në Tiranë dhe kanë vënë në lëvizje policia në Elbasan. Policia e lagjit vullnetari më mori në telefon, ishte një femër. Po? Do jemi në kërkim. Kaq mora. Dhe çfarë ju njoftoi policia Elbasani? Se ju e keni bërë një denoncim aty, që kur mbesa ka humbur. Po. Po, mora atë policinë e shtetit edhe tani u lidhen me policinë e Elbasanit. Kaq. Nuk e di se çfarë po bëj tani. Ata e din vetë. E kuptoj, policia Elbasanit mund të jetë vendosur në lëvizje, pa dyshim se bëhet fjalë për një... Bëhet fjalë për një 40 vjeçare të humbur që mbi të gjitha ka probleme të shëndetit të saj mendor, është e pavedishme për veprimet që ajo mund të kryej. Dhe kjo është e rëndësishme që 40 vjeçari, ambesa juaj pranvera të gjende sa më shpejt për të rikthyer pran jush. Gjallë apo vdekur unë besën e dua në shtëpi. E dashur Besnike, ne kemi qenë të dyja bashkë në lidhje telefonike ku ti më ke treguar detaje dhe dyshimet për mbesën tënde. Unë dua të them se që në momentin që ne kemi qenë bashkë në transmetim live në Report TV, por edhe në momentin që emisioni jonë u hodh në kanalin tonë në YouTube, kanë mbritur dhjetra telefonata që kanë ardhur nga qyteti Elbasanit. Shumë qytetarë që e njohin mbesën tuaj kanë treguar se e kanë parë dhe ditët e fundit duke shëtitur dhe duke lëvizur në lagje të ndryshme të këtij qyteti. Po. Unë nuk e di nëse ti je mundur do të lidhesh me ndonjë fqinj, a është kthyer në shtëpi? Jo, ato nuk din gjë thon. Po shtëpia nuk ka asnjë informacion. Shtëpia vazhdon ende të jetë e hapur, e lën ashtu siç e la mbesa atë ditë? Jo, shtëpinë e kam mbyllur, ja kam lënë qelshin një zonjë atje, që edhe po të vi pranvera ta ke shtëpinë hapur te qelshin. Kam bërë dy kopje qelshit. E qartë, por deri në këtë moment ti nuk e marr asnjë njoftim nga fqinjët. Asnjë njoftim s'ka marr. Ju keni dyshuar se ndoshta persona të rritur mund ta kenë marrë dhe e shfrytëzojnë gjithë meraku juaj si teze, ky është për pranverën. Po, po, është vërtet, ashtu është. Sot me që je lidhur me policinë e qytetit të Elbasanit, të gjitha këto dyshime që ke dhënë dhe në studion e emisionit Pa Gjurmë, ja ke dhënë dhe policisë, është e rëndësishme që kur bëhet denoncimi në polici, të gjitha dyshimet që keni si familjar, ti jepni pranë policisë. Do vish do një ditë me fare policia e lagjes. Po, do mundojmë të vi, ne së zvito se kam një porosi për në Itali. Të djelën do nisem, qa të them rësheta, jam dhe me probleme shëndestore. Do mundojmë të vi, për pranverën në bostë të varje tim, do ngrijem nga varje, do shikoj të bërë. Sepse informacionet që ne kemi pritur përveç qytetit e Elbasanit kanë mbritur se ajo është parë edhe në Librazh dhe në Pogradec. Çfarë thua?
informacione që kanë marrë qytetarë, të cilët bazohen nga fotoja, flasë për qytetarë nga Pogradeci, apo edhe nga Librazhdi, që kanë parë foton e pranverës që ne kemi gjenë ekranin e Report TV, janë lidhur me redaksin ton dhe kanë treguar se këtë 40 vjeçare, gjithnjë, e theksoj, bazohen nga fotoja, e kanë parë dhe në Librazhdi dhe në Pogradec. Që do të thotë, mbesa juaj, përveç qytetit e Elbasanit... Desha të thosha e dashur besnike, që mbesa juaj, përveç qytetit e Elbasanit, ku aty njihet nga qytetarët, se aty është lindur dhe aty është rritur, mund këtë lëvizur, mund këtë shkuar edhe në Pogradec, Librazhd, Pogradec. Po, ma me më një që ka shkuar, është e vërtet, si mba si të i gjëstime, është e vërtet. Ju e dyshoni këtë fakt, sepse a ka pasur një lidhje, një raport me një djalë që ishte po nga Pogradeci, dhe ndoshta mund këtë përfunduar në të qytet. Të lutem, se mora do temi se nuk e mendoje se qarë do më dose, edhe nuk e mendoje se do të vëndë të kënjë gjithë të tirë, të mi të ka gjeni shatirë të madhe. Pa jo ka ikur, pa dhe dije se nuk di se qarë bënë. E kuptoj qartë, ndërkoj që unë dua të lidhem në këtë momente me një qytetare nga Pogradeci, e cila të rëgonë se e ka parë pranverën në këtë qytet, bëhet fjalë për kohët e fundit, unëroj dhe shpresoj që ne të arrim sa më shpet në gjurëmët e 20 vjeqares, duke bërë dhe njerë thirje, regjia të mdimoj me këtë telefonat, a kem zile në trasvetim, dhe duat bëjë thirje gjithë qytetarve të qytetit të Pogradecit, të Elbasanit, aty ku dyshoj se mund të ndodhet kjo 20 vjeqare me emrin Pranvera Haka, janë të lutur të lidhen me redaksin e emisionit pa i gjurëmë. Alo, për shëndetje. Përshëndetje. Unë jam Odeta Dume, gazetare nga emisioni pa i gjurëmë. Ta. Më falë që u shqetësoj, por na keni telefonuar në redaksi dhe keni dhe një informacion që Pranvera Haka, një 20 vjeçare nga Elbasani, që figuron e zhdukur, ju e keni parë. Po, djali e këte parë, a i... Pa e pa foton ati, me antë fotos u bazuati, jeton këtu. Të lute, më lidhë të të pyës. Në qëfar vëndi bëhet fjalë? Pogradec. Në Pogradec, në qëfar lagje, në qëfar zonet Pogradecit? Lagja 4, gurore. Lagja 4, gurore në Pogradec. Po. A ju jeton aty, konkretisht, ku? Unë vetë praktikisht nuk e kam parë, po djali kishte një javë që unë e shikoj për dita, thoshte. Por qëfar ju ka treguar më shumë djali? A ju e ka parë për... Do shta ka arritur të kuptoj dhe gjëndin e saj si ka qënë, sepse tezja e cila ka denoncuar rastin e pranverës në redaksin e emisionit pa i gjurëm, në ka treguar që ka pasur probleme. Po, edhe këj ashtu të djali që, si që tregonë të ajo në televizion, që ajo nuk ka që shikon të ishte me kalamajta të tja rruga dhe ja u bëndë të me dorë atyre sëmire i përshëndeste. Nuk e di nëse e ke djalin aty afër për ta pyetur dhe për të folur vetë me djalin tuaj? Ja, na foli. A, është aty, do na ndihmonte shumë. Po, alo. Alo, përshëndetje. Përshëndetje. Unë të falenderoj se nga zëri e kuptoj që je i vogël në moshë, për të falenderoj që e ke përcjellë emisioni pa i gjurëm dhe një foto e ke spikatur, që e ke parë në qytetin tëndë. Po, e kam parë. Mund të më tregosh konkretisht çfar dite dhe çfar ore e ke parë pranverën, sepse vajza që ne kërkojmë quhet Pranvera Haka. Po, diku para 3 ditësh e pash këtu në lagja. Po. Diku nga ora 4-5, diçka e kësaj. E pas ditës? Po, e pas ditës. Ajo ishte e vetme, apo ishte shoqëruar me personat të tjerë? Ishte e shoqëruar me një person tjetër. Që ishte një djalë i rritur? Po, i komunitetit rom. I komunitetit rom, ishte personi që e shoqëronte? Po. Ndërko, nëse të kujtohet në një veprim që a e mund këtë bërë? Po, ne si që ishe mullur, na përshëndetje me dorë. Vetëm kaqë? Po. Të kujtohet se qëfar kishte veshur? Kërë kam parë, erën e parë, e kam parë me një bluzë jeshilet, qelet. Pra ti e ke parë disa herë? Po, e kam parë disa herë. E ke parë me të njëjtin person që shoqërohesh?
jo me të njëjtin person, e kam parë me ta fërmit aty personi, po e kam parë edhe me atë person. A i personi komunitetit rom jeton aty në lagjën tuaj? Jo ta më këtu në lagjën ton, është pak më lartë. Pra, ju e njini? E një, paka shumë. A mund të na ndihmosh me një emër si quhet ai person? Emrin nuk ja di, po thjesht e di, e njoh shumë si fytyrë. Pra vërsisht sa vjeç mund të jetë ky person i komunitetit rom që shoqërohet me pranverën? Diku 25-26 vjeç mund të jetë. Mirë, unë të falenderoj zemër që na dhe këto detaje, këto informacione që na ndihmon për të arritur në gjetjen e pranverës, ndërkohë do më kalosh mamin telefon. Po, në rregull. Ndonjëherë, sinqerisht, më vjen keq, edhe fëmijët, grup mosha të ndryshme, bëhen pjesë e këtij programi, një program që është goxha i rëndë, ku bëhet fjalë për njerëz të humbur, historira të forta, historira ku trajtohet dhunë, çfarë nuk trajtohet në studion e emisionit pa gjurm, dhe unë realisht do doja që në orarin që jemi në transmetim, fëmijët mos ta ndiqni këtë program, se është një program shumë i rëndë, por ja që përfshihen, ndoshta për shkak të internetit, shumë video të cilat shpërndahen këto video që trajtohen me histori njerëzore ndiqen edhe nga fëmijë të grup moshave të ndryshme, por ndonjëherë ata bëhen pjesë emisionit tonë për të na ndihmuar me informacione siç po ndodh në këto momente live, në këtë transmetim live me këtë djalë të vogël nga qyteti Pogradecit i cili po tregon se pranvera hakën këtë 40 vjeçare që ne kërkojmë në studion e emisionit pa gjurm, ai për disa ditësh e ka parë në lagjin e vet ku shoqërohet nga disa persona të komunitetit rom. Ndërkohë që un kam nënën e tij në lidhje telefonike. E dashur, pa. Ajo që të doja unë pas kuintave, jo në transmitim live, të na ndihmoje, duke ditur që djali juaj e një atë person, unë besoj që e njini dhe ju, ai jeton afër jush. Për të arritur, për të gjetur këtë person, pas kuintave, të gjitha do na japësh, nuk do m'japësh transmitim. Ndoshta na ndihmosh me një numër telefoni për të lidhur me këtë person dhe për ta verifikuar nëse vajza që ndodhet me këtë person është pranvera haka që kërkohet në studion e emisionit pa gjurmë apo kemi të bëjmë me një vajzë tjetër. Do ishte një ndihmë shumë e madhe nëse do arrihet të na identifikoje këtë person. Po, unë si emër e këto nuk ja di. Jo, si emër, ne nga që kalojnë gjithmonë këtu te lagja tonë që janë një lagje pakës më lartë, e qartë, jetojnë në vetëm lagje komunitetit. E qartë, por unë jam e sigurt që pas kuintave, pas emisionit, qoftë të pyesësh një fqinj, diku të dalësh, apo qoftë dhe nëse e shikon në rrugë, ti tregosh që po kërkohesh në studion e emisionit pa gjurmë, nuk bën asgjë të keqe. Thjesht bëhemi bashkë për të ndihmuar këtë familje që kërkon mbesën. Kështu që të lutem, fol me gazetaren Xhila Durishti, ajo do të ndihmoj më shumë që ne të mbetemi në kontakt për të na ndihmuar të identifikojmë këtë person të komunitetit të Rom, i cili jeton me pranverën. Ne nuk e akuzojmë, ndoshta pranvera është larguar nga shtëpia, ka nisur një raport, një lidhje dashurie me atë djalë, jetojnë të lumtur, ne nuk akuzojmë askënd. E rëndësishme është që tezja ti dëgjoj zërin. Ta di ku e ka mbesën, sepse ajo pretendon që mbesa e saj për shkak të disa problemeve që ka patur në fëmijëri, i ka sjell trauma dhe ka probleme psikologjike dhe ndoshta është e pavetdijshme thot për veprimet që bën, por ne urojmë më të mirën për 40 vjeçaren. Të falenderoj dashur dhe vazhdo komunikimin me gazetaren Xhilda. Ndërkohë, Besnike më dëgjon? Po, të dëgjoj. Besoj e dëgjove të gjithë informacionin që përcolli zonja dhe djali i saj nga qyteti Pogradecit. Po, e dëgjova dhe jam çike shliruar. Ma mori mendja që të të sa zemë për para që ajo ka komunikim me djali 25 vjeçar. Të sa që nga me parë, është e vërtet. Dhe i bie që ajo të këti kur pikrisht e këtë djal. Shumë a merë mendja mua. Jo, si pas informacionit kështu i bie. Që ajo mund këtë iku nga Elbasani, kam britur në Pogradec dhe jeton në shtëpinë e këtij djali. Pa tjetër, s'ka ku tjetër tjetër më. Ne do arrim ta identifikojmë atë djalë, por unë jam e sigurt që shumë qytetarë që po na ndjekin në këto momente nga Pogradeci, pikrisht nga kjo zonë gurore e quajtur në qytetin e Pogradecit, mund të na ndihmojnë me informacione për ta identifikuar, pasi pranverën si e ka parë ky djalë i vogël, e kanë parë dhe banorët të tjerë. Kështu që u bëj thirrje dashur miq, nëse e keni parë pranvera hakën të 40 vjeçare, jeni të lutur të lidheni direkt me redaksinë e emisionit pa gjurmë, pasi dyshohet se kjo 40 vjeçare nga Elbasani mund të ketë përfunduar në Pogradec dhe jeton me një përse person të komunitetit të Rom. Ndërkohë që po vinë dëshmi dhe informacionet të tjera po nga Pogradeci. Mi bëni gati dhe ti kem në transmetim të gjitha informacionet. Besnike? Po da.
Kemi një telefonat tjetër, më lejota përshëndes. Përshëndetje. Përshëndetje, më dëgjoni? Përshëndetje, të dëgjoj. Falenderoj zonjë, që je duke na ndjekur në këtë transmetim live dhe do na ndihmosh me informacion për pranvera hakën. Dëgjoj këtu. Po. Unë di e kalonja aty në rrugën e rrugë Volorekës. Po. Edhe e pash një çupë gjatë me streqe të zeza, me një palë këpuz të vitra, me çorape mbi ato... Streqet, këpucët, po? Mbi streqet. Mi po e pash shumë erdi keqe, pash që ishte smurë. Ajo va fosë si me vete, unë e pash që ishte smurë, pash unë boboj shkreta. Po shëgova sa këte i këte mos kishte njeri që e ndihte mbrapa. Nuk pash në atë kohë. Nuk pash, ajo iku kështu duke va fosur, duke iku, po e shinje që ishte smurë. Po nuk i thash asnjë gjë se nuk e dinje unë shkreta, ku ta dinje unë. Të lutem, vendin konkretisht se ku e ke parë? Unë e kam parë më në rrugë Volorekës këtu në kryqëzimi. Ditet për qytetin e Pogradecit? E, në qytetin e Pogradecit, këtu në kryqëzimin, ku shko rruga për Volorekë? Bëjt fjalë për çfarë dite? Edhe njërë të lutë. Dije, dije nga ora 10 e gjysëm. E para ditës? Para dite. Ajo vinte që ande nga vjen për nga Volorekë, shkonte për në hyrjet Pogradecit. Sjellja e saj të la përshtypje që kishte probleme. Kishte probleme, pas që kishte probleme, po kështu ishte edhe çupë pamë, që ose fashta gjuna mua me erdhi keq, më vinte në fakt. Ndërkohë të lutem, regjia do ta nxjerrë foton. Lutem regjia, nxjerrini një herë foton e pranverës. Ti je duke na ndjekur në transmetim live. Shikoj me vëmendje këtë foto. Ka ngjashmëri me vajzën që ke parë dje në Pogradec? Kjo është. Kjo çupë. Pra flokët e shkurtra dhe flokët e shkurta të zeza. Pra ju jeni sigurt që bëhet fjalë për pranverën? Po, kjo ishte, kjo foto ishte. E uroj që të jetë pranvera, sepse... Inshallah, ku ta dinje unë, ku ta dinje, po unë e kishe qëndruar që dje, po ku e dinje unë e shkreta? Të falenderoj zonjë, nëse e shikoni na telefononi direkt ose njoftoni policinë. Edhe mua më vjen keq, ju falenderoj shumë edhe unë që interesoj, më vjen keq shumë, po çfarë të bëje ta dinje e kishe qëndruar, ku e dinje unë shkreta. E ndërkohë ju bëj thirrje gjithë qytetarëve të Pogradecit, nëse e ndeshin në rrugë pranverën, janë të lutur direkt të njoftojnë policinë ose të lidhen me redaksinë e emisionit Praj Gjurmë. Inshallah, edhe unë po të dalë ta shoh me siguri që do ta marr vetë, do lajmëroj një policë gjë që ta marr. Të falenderoj, zonjë, të falenderoj për këtë informacion. Falenderit e juve, falenderit. Falenderit. Besnike, urdo, të tjera informacione po vinë nga Pogradeci që po e vërtetojnë që mbesa juaj mund këtë përfunduar në këtë qytet. Po. Unë uroj dhe shpresoj që të ndiqemi edhe nga policia e qytetit të Elbasanit, për gjitha këto informacione që po vinë në këtë transmetim live për 40 vjeçaren, pasi jam i sigurt që dhe policia e Elbasanit tashmë është vënë në lëvizje për të arritur në gjurmët e saj. Shumë faleminderit, jam shumë e kënaqur dhe sikur më hoq stresi. Shikoj që është gjallë faktën. Kjo ka rëndësi për mua. E rëndësishme është që ajo jetë shëndoshë mirë, mos ka ndodhur asgjë me fatin e saj, por ende figuron e humbur. Këto janë informacione që po vinë, por deri momenti që ne do i dëgjojmë zërin dhe ju do e shikoni me sy tuaja, atëre mund të themi që kjo histori u mbyll edhe në studion e emisionit Pa Gjurmë. Faleminderit, Odeta, shumë faleminderit. Të falenderoj dhe unë, zonja Besnike, vazhdo të na ndjekësh sepse të gjitha informacionet që do vinë mes ditën e sotme për 40 vjeçaren pranvera Haka, unë do t'i përcjell në këtë transmetim live. Faleminderit, do marr prapë më vonë në darkë. Të falenderoj zonja Besnike. Ndërkohë dhe njëri përsërisë të dhonat, pranvera Haka dashumiq, 40 vjeç nga Elbasani, është larguar nga shtëpia në 11 prill nga qyteti Elbasani dhe informacione që po mbrin sot në studion e emisionit Pa Gjurmë na kanë dërguar në Pogradec. Dyshohet se pranvera Haka ndodhet në qytetin e Pogradecit dhe mund të jetë në shoqërinë e një personi të komunitetit të Rom. Ndërkohë kush e ka parë mos të hezitoj të lidhet direkt me studion e emisionit Pa Gjurmë, por edhe nëse personat që mund ta shoqërojnë apo e strohojnë pranvera Hakën janë duke ndjekur të transmetim, le të marrin guximin të na telefonojnë. Nuk akuzojmë askënd, e rëndësishme është që pranvera të lidhet me familjarët e saj. Mi
Mirë, nga pranvera haka da shumish, regjia me njerë do më nxjerri pasaportën e Elton Çelës, njëri nga Tepelena, 39 vjeç, i cili ka humbur kontaktet me familjen në datën 8 prill, por jashtë territorit të Shqipërisë dhe konkretisht në jug të Italisë, në qytetin e Barit. I riu është nisur për në Shqipëri, por nuk dihet se çfarë ka ndodhur me fatin e tij dhe ai ka fikur telefonin prej datës 8 prill dhe familjarët janë të shqetësuar, kanë bërë denoncim edhe në policinë italiane. Por çfarë dyshon familja? Motra konkretisht ajo që ka bërë denoncimin edhe në studion e emisionit pa gjurmë, ndjekim një kronik i material që ja kemi kushtuar 39 vjeçarit Elton Çela dhe rikthehemi sërish Bashk Live, do lidhemi me Dursin, është babai i Besim Çela që po na pret. Vjeçari Elton Çela rezulton i humbur për familjarët që prej datës 8 prill të këtij viti, në një lidhje direkte nga Italia, pas ditën e datës 25 prill, motra Eltonit, Alida Çela, denoncoi live në program zhdukjen e vëllait të saj nga Bari i Italisë. Motra e të humburit tregoi se 39 vjeçari, datën e 8 prillit, do të kthehej nga Gjenova e Italisë në Shqipëri për të takuar prindërit pas 2 vitesh në emigrim. Sa po 39 vjeçari kishte mbërritur në portin e Barit për të marrë tragetin e kthimit në ADHD, ai kishte refuzuar të hipte në bord, që prej asaj dite, familjarët nuk kanë pasur asnjë kontakt me Elton Çelën, ndërsa telefoni i tij rezulton i fikur. Në 8 prill e kemi nisur vetë që kthej, e kemi hipur në autobus me qëllimin që do shkonte në Shqipëri te prindrit. Deri në Bari kemi qenë në kontakt me vllajin deri në momentin që telefonin e kishte të ndezur. Pastaj kemi komunikuar me shoferin e autobusit sepse vllai refuzonte që të ikte, nuk donte që të hiqte në traget. Familja bën një denoncim në policinë italiane dhe në datën 18 prill ata arrin ta lokalizojnë në portin e Barit. 39 vjeçari kishte refuzuar të fliste me familjen dhe të kthehej nga dhe. Po, pas 10 ditësh policia italiane kishte gjetur vllain pa aty afër portit. Kishte refuzuar që të fliste në telefon me ne dhe kishte refuzuar që të kthehej për në Shqipëri. E motra dha detajet të tjera, duke treguar se i vëllai ishte në një gjendje të rëndë psikologjike dhe trajtohej në shtetin italian, ndërkohë që tregoi se ishte në merak për të dhe e gjithë familja po ashtu kanë nisur kërkimet e tyre në terren. Mirë, kështu ka humbur zhollë kontakti me familjen Elton Çela, 39 vjeçari nga Tepelena, që prej datës 8 prill dhe pse dyshohet që ndodhet brenda territorit të Italisë, por ndoshta për shkak edhe ai të problemeve është i pavedishëm për të rikthyer në Gjenova, atje ku jetonte me motrat e veta, apo dhe për të rikthyer në Shqipëri tek prindrit e tij. Kam në një lidhje Besim Çelën, babain e Eltonit, dhe e përshëndes. Zoti Besim, përshëndetje nga Tirana. Përshëndetje, përshëndetje. Dhe më vjen keq që prej datës 8 prill nuk e asë informacion për djalin. Presim në një informacion nga ana juaj edhe nga ana autoritetit italiane. Unë uroj me zemër, sigurisht uroj me zemër që të ketë informacione dhe lajme për djalin tuaj, por ndërkohë unë dua të pyes, gjatë kohës që ai po udhëtonte nga Gjenova drejt Barit, ka pasur kontakte telefonike me ju? Po. Mund të më tregoni çfarë ju ka treguar djali? Deri në momentin që mbriti në Bari, ka pasur flisje që jam rrugë, jam këtu, jam këtje. Edhe jam rrugë se presë që të kur herë, kur mbriti në Bari, po? E refuzoj të hipte në autobus e linjës për në Shqipëri. E kuptoj. Edhe tha, u kësia, i shkësia mbrapse, dhe tha, që do të vidë babaj të të marri. U kështë në autoriteteve, të portit. E qartë, e kuptoj, Besim, ju e keni ditur gjendjen e djalit, pra, djali ka pasur probleme, a i mjekoj në shtetin italian, por unë të pyeta gjatë bisedave telefonike, kura ju udhëtonte nga Gjenova, drejt Barit, dhe më pas do hipni në traget me autobusin e linjës për të mbritur në portin e Durrësit. Gjatë saj kohë që ti komunikoje, arritet të kuptoje diçka, pra i shfaqi në një shenjë, sepse a ishte nën efektin e mjekimeve dhe motra e ti të regoj që gjëndja e ti nuk ishte e rënduar kur ne nisëm drejt Shqipëris. E ishte, për nuk jetë në një shenjë këtë të kuptoj. La fose, kishte me dëshirë të madhe kërkoni këtë vindë dhe këtea, pasaj nuk e dim se si e ktheu më ndinë dhe se si rodhën gjallët.
e nuk fol me në telefon, dhe në ora, telefonat në funda e ka parë me kunat në tia në ora 11. Po. Edhe pasaj ka mbyllur telefon, edhe nuk di më, s'kem patë më lidhje kontakti me të. E qarë, telefonit ti rezultoi i fikur, dhe të gjitha këto informacione ju i morët pikërisht nga shoferi i autobuzit, i linjës, që djali juaj kishte prerë biletën për të udhëtuar drejt Shqipërisë, por ju keni bërë denoncim, kur them ju e kanë fjallën për vajzat që jetojnë në shtetin italian, kanë bërë denoncim në policinë e Barit, dhe policia e këti qyteti pas 10 ditve, nga momenti që keni humbur kontaktet, pra nga data 8 prill, dhe i në datën 18 prill, policia e ka gjetur djalin tuaj. E ka gjetur? Jo, e ka gjetur dhe e ka pyetur dhe a i ka thënë që unë nuk dua të kthehem në shtëpi. Policia, në fakt, pas të dheneve, policia e Barit, dhe ka pyetur që në momentin që a i refuzoj të kthej, edhe më mbaba me nuk e ka, s'ka të ndaktuar me të. Se vajtën pyetur, më jam interesuar në Barit, par dje kam qenë unë gjajaj. E kuptoj që keni udhëtuar. Po, kam udhëtuar në Bari, me gjithë kunatën e tia, edhe prapë kemi lënë foto dhe kemi lënë numrat e telefonit të kunatit tia, e në thaj që ty person ka ardhë dhe rëktu, ka refuzuar të ikë në Shqipëri, e kësirë, edhe më neve nuk e kemi parë. Po në bashkë të venave, të kërë të takuam një shqiptarë, nuk e di emrit. Pakën si ka, po? Më thot që rasisht, më thot që këtë person e kam parë para një jave, këtu në të petin Bari, edhe më ka kërkuar 1 euro, pinte duhan, e këtë person ishte, si në basa tje. Dhe djali juaj ka qënë konsumusi cigareve, i duhanit? Po. Që dhota i ka ngellur në situatë rrugë, pa param? Ndoshta, jo, me para është njësë, po, i ka prishu, i ka humër, ja ka grabitë, nuk di, edhe pasaportën e kishme vete. Kjo është era e parë, që djali juaj arri në këtë gjëndje, ndoshta jo në humbje, jo se ka humbur për para, por që gjëndje e ti është rënduar shëndetësore? Jo, kam patë probleme dhe më para në fakt. Por gjëndje e ti përkejsohet... Ju e njini djalin, prandaj po ju pyes, arin dhej në qëfar pike për kejsimi djali tuaj? Shiko, aji ish një tip që e përjeton keqe dhe të bëj, i përqen të rrit vetëm, e nuk do të qëkërojt me një i tjetër. Dhe gjatë kohës që e jasëruar, gjatë kohës që... E qartë. E që ka ato përbënit e tia, edhe nuk kërkon të bëjtë. Me një i kjetë. Nërko që regjia vazhdimisht për je fotot e këti të riu nga Tepelena Dashumish, i cili ka unë burzhullë kontakti me familje në datën 8 prill nga Bari Italis, quhet Elton Cella, ju bëthirje gjithë shqiptarve që jetojnë në Barit Italis nëse e ndeshin në rrugë, apo e kanë parë, janë të lutur direkt njoftojnë policin e këti qyteti, pasi familjarët e kanë bërë tashmë denoncimin në Barit Italis, por mund të lidhen dhe me redaksin e emisionit Pajgjurm, pasi fotoja që përshikoni në ekranin tuaj, është një të iri i cili ka umbur kontaktet, ka probleme me shëndetin e ti me ndorë dhe ndoshta situata mund jetë akoma më rëndë, se mund këndë gjenur në situatë rrugë, babaj të regonë se ka pasur para, por ndoshta ato para mund t'i kenë humbur, mund t'ja ketë marrë dikush, s'ka ditur t'i menagjoj dhe mund t'jetë vërtet një situatë rrugë dhe serioze për jetën e ti. Është rëndësishme që gjithë shqiptar që shikon të në ndimoj që këtë 39 vjeçar t'a këthejmë sa më shpejt pran familjes së ti. Ndërko, Zoti Besim, unë duat të njoftoj që kur ne kërkojmë në këtë studio persona shqiptar të humbur, që humbin jashtë teritorit të Shqipërisë informacionet, jo se nuk janë të shumta, por nuk ka një numër të lartë informacionesh kur bëhet fjalë për shqiptar që humbin brenda teritorit të Shqipërisë. Siç ishte rasti që kisha pak më parë pranverën që ka ardhur një lumë informacionesh, më njoftojnë gazetarët në regji,
ku uroj që ta gjejmë ditën e sotme në Pogradec. Unë dua që të ketë dhe informacione për djalin tuaj, por dua të të shpjegoj që ditën që unë isha me vajzën tuaj, vetëm para 24 orëve në këtë transmetim live, për historinë e djalit tuaj, ne na erdhën dy telefonata nga dy emigrantë, të cilët ishin bazuar nga fotot, por nuk ishin të sigurt nëse bësh fjalë ishte shqiptar apo kishte ndonjë në shtetësi tjetër të huaj. Thjesht kishin parë një person si Enda Cak në bari, kemi marrë disa të dhëna, disa adresa, në çfarë zone, në çfarë lagje, të cilat do mundohemi t'ua përcjellim. Ne po bëjmë verifikime. Uroj që të ketë informacione, ta gjeni sa më shpejt djalin tuaj. Faleminderit. Faleminderit, faleminderit Besim. Do mbetemi në kontakt. Mirë, në këto momente unë do të vazhdoj me një tjetër humbje, do të jemi me Hyrie Çikopanën dashumish, 66 vjeçaria nga Lushnja, e cila ka humbur kontaktet me familjen në 15 nëntor të vitit kaluar nga kryeqyteti, nga Tirana dhe konkretisht nga rruga Ndremjeda, rruga ku ndodhet pranë Reports TV. Ai ka kaluar në ambientet e Reports TV, por askush nuk e dinte që ajo do humbiste dhe bashkëshorti i saj do të ishte këtu me mua në studio për një kohë të gjatë, që prej nëntorit të kaluar. Ne kemi trajtuar shumë herë këtë histori, por informacione kanë ardhur, por ne nuk kemi arritur në gjurmët e Hyrie Çikopanës. Do ndjekim një histori, një kronik, si ka humbur kjo 66 vjeçare dhe rikthehemi në studio, pasi është bashorti që po më pret zoti Anesti Çikopano. Zhdukja e papritur e të moshuarës Hyrie Çikopano në kryeqytet më datë 15 nëntor të vitit të kaluar ka vënë në lëvizje familjar dhe stafin e emisionit Pa Gjurm, edhe pas shumë informacioneve të mbërritura gjatë transmetimit live, si ishte parë në disa zona të ndryshme në kryeqytet, ende nuk është arritur në gjurmët e 66 vjeçares. Ishte mëngjesi i datës 15 nëntor kur pasi burre grua shkuan në një farmaci në rrugën Ndremjeda, në zonën e ishparkut të autobusave, ndërsa Hyrie Çikopano i zhduket të shoqit sa hapë mbyllsyt. Për shkak të problemeve të shëndetit mendor që e moshuara kishte shfaqur vitet e fundit, Anesti e ruante gjithmonë bashkëshorten e tij ndërsa shpesh e mbante të mbyllur në shtëpi, por edhe pas këtij kujdesi, Hyrie Çikopano gjeti momentin dhe u largua për të mos u kthyer më. Të shqetësuar, familjarët kanë bërë një denoncim edhe në komisariatin nr. 2 në Tiranë, por ende asgjë deri më tani. Ditën që u largua, Hyrie kishte të veshur një paltuta të zeza dhe një bluzë gri me kapuç. Me lot në sy bashkëshorti Anesti Çikopano, prej muajsh nuk ka rreshtur së kërkuari të shoqen, e cila për herë të fundit u largua nga dora e tij. Mirë, Hyrie Çikopano dashumish është një 66 vjeçare që rigjet më nxjerrë një herë foton e saj që ka humbur kontaktet me familjen konkretisht në 15 nëntor të vitit kaluar dhe nuk dihet se çfarë ka ndodhur me fatin e saj. Ndërkohë që është bashkëshorti me mua në studio që po tregon detajet e humbjes dhe gjatë kohës që ishim në reklama po tregonte se ende nuk ka marrë një informacion dhe sinqerisht tani është më ambient keq. Thuajse çdo ditë vjen ambientet e Reports TV. Jemi fqinj, jeton këtu afër dhe interesohesh nëse kam pritur ndonjë informacion. Ajo që unë kam në dorë është që kohën televizive ta shfrytëzoj dhe të nxjerr foton e bashkëshortes tuaj me shpresën që mund të marrim ndonjë lajm, ndonjë informacion, por tashmë sa më shumë kalon koha, edhe informacionet janë të pakta dhe nuk kemi përshëndruar më në kryeqytet që ti e përshtypin që ndoshta ka lëvizur nga Tirana bashkëshortja juaj. Ku e di unë, çfarë të them unë? Ju çfarë informacionesh vet keni marrë, sepse djali juaj ka bërë shumë kërkime? Po, më kanë thënë, kërkim jemi. Policia pa dyshime ka shpallur në kërkim. Po. Bashkëshorten tuaj, por ende nuk ka arritur në gjurmët e saj. Ja. Unë dua të të pyesë këtë. I kam thënë, gjallë apo vdekur, patën të vitë trupi. Mos kemë marrë këse gjallë është. Situata e saj nuk ka qenë fort e mirë për para se të humbiste. Mund të ma përshkuash pak. Sa ishte me diabeti, ishte edhe me zemër. Përveç sëmundjeve fizike që janë goxha të rënda dhe të mendosh një kohë gjatë pa mjekime, është e rëndë për një 66 vjeçare që mund të jetë në një situatë rruge, atë që ne dyshojmë. Por ajo që është më rëndësishme, shëndeti i saj mendosh si ka qenë? Edhe që kishte shëndetin e pak. Jo, kur themi ajo kishte probleme se shpeshherë më thonë në studio që ka probleme shëndetin mendor. A kishte probleme shëndetin mendor apo vuante nga skleroza? Vuan të pak nga skleroza. Jo se kishte probleme të shëndetit mendor, që do thot harronte. Se ndoshta ajo u shkëput prej teja atë ditë.
Dhe për shkak të kësaj sëmundje, skleroza që prek moshën e tretë dhe fatkeqësisht shumë persona humbasin, vetëm se janë prekur nga skleroza, dalin nga shtëpia dhe nuk dinë të kthehen më. Mund të ke ndodhur edhe kështu me gruan tuaj? Bavaki. Mund të ma kujtosh atë ditë çfarë ndodhi konkretisht dhe ka qenë data 15 nëntor? Unë isha të vajtën nga ora 11. Pa e maja për dorë, për të vajtën të farmacie për të marrë ilaçet. Po? Të një farmaci që i vejë edhe nuk i kishtë të quar. Edhe shko për të doktoresha të sjarohesha. Aty më shkëputët. Të ka komunikuar diçka të mëngjes? Urdo? Të ka komunikuar, të ka thënë diçka të mëngjes? Jo. Së ka thënë falem. Dhe ku këthe kokën unë ajo. Por, kohët e fundit, ju e ruanit bashkëshorten, pra, ti e kishe frikën sa e mund t'i ikte dhe nuk thehe ma. Era e parë që ndodhë kjo me hyrien? Jo, këse kishe, kjo është era me madhe që është madhe, se kjo i ikte edhe vinte, e si të patrullë dhe policisë, e dyshit. Kur gjente në situatë rrugë? Po, e si të shpi, erë vinte vetë. Këtë radhe higu, e së këthu e ma. Ndërkohë që dyshohë se ditët e para ajo mund këtë endur në rrugët e kryeqytetit, me lagjët ndryshme si Vasil Shanto, më së të mshyrë, dhe më pas në u shvendosëm nëse të kujtojt me informacionet në qytetin e Durësit, por edhe në Fjerë. Ndërkohë që gazetarët e mi kanë monitoruar çdo person të humbur apo të gjetur, në teritorin e Shqipërisë. Dhe kohët e fundit kanë qarkulluar disa foto nga qyteti Fierit, që është gjetur një zonjë e cila ka probleme me sklerozën, por që ma nuk mi e përshtypin që është gruaja juaj. Vajta e pashtë unë. Sepse të gjitha komentet që na i dërguan në qytetarë që duhet i falenderojnë nga zemra, që çdo foto që ata shikojnë në rrjetet sociale që gjenden nga njerëz në situatë rrugë, me njëherë lidhen me redaksin ton, me mendimin se mund të jetë një person i humbur që trajtohet në studion e emisorit pa gjurmë, dhe këto foto na i kanë sjellë shumë qytetarë. Ndërkohë dua, nuk e di, në çfarë vendi, ju lutem të më ndihmoj redaksia ime, në çfarë vendi është gjetur konkretisht zonja? Dhe ti e ke takuar vet, ma trego ti, në çfarë vendi është gjetur? Mute xhamia. Në çfarë qyteti? Xhamia në Fier. Në qytetin e Fierit tek xhamia. Po. Ndërkohë ti ke shkuar me urgjencë, ke takuar, e ke parë vet? Kam me gjithë, isha me gjithë çunin edhe me policinë patrullën. Vajmë atë na erdhi policia e Fierit. Po. Nuk ishte kjo. Pra nuk ishte bashkëshortja juaj. Ja. Por ndërkohë me këtë zonjë çfarë u bë? Dini gjë? Hiç e lëm atë më se higëm. Edhe policia e lan rrug? Atë e lë. Ike më së në zinë... E kuptoj, ti ike se nuk ishte gruaja jote dhe u ktheve në shtëpi, por edhe policia e lanë situatë rrugë. Kudu se që a bërjet atë firit, se nuk e di me pasat atë firit. Se kjo ishte 64, dhe ditë 64, kërsa jo ishte e 67-ës. Jo, e qartë, të dhënë atë nuk është nevojshme që ti t'i pyese se ti e ke parë vetë dhe nuk është gruaja juaj. Se ti e një grua, nuk është hyria. Po bëhet fjalë për një tjetër zonjë që mund të jetë në situatë rruge, që mund të ketë probleme me sklerozën, që ka dalë nga shtëpia dhe është gjetur përpara disa ditëve, pikërisht në qytetin e Fierit, tek xhamia. Dhe aty flinte. Aty flinte, situatë rruge. Po. Arritet të komunikojë me këtë zonjë? Po. E pyete si quhej? Njëri më tha Marie, nuk e di se çmë ka drejtë çahemra. Ku ke lindur? Kanë lindur në Greqi, thoshte. Por e pyetët nga cili vend ishte? Nuk na tregoi. Pra duke që kishte probleme. Mirë, edhe njëherë foto në asaj zonje që është gjetur nga qytetarët në qytetin e Fierit dhe është dyshuar fillimisht që ka qenë hyrje Çekopano, por fatkesisht nuk është hyrje Çekopano, bëhet fjalë për një tjetër zonjë e cila është në situatë rruge në qytetin e Fierit, kush e një familjen e saj, mund të lidhet me redaksin e emisionit pa gjurmë, ndërkohë që fatkesisht ajo vazhdon ende të jetë në qytetin e Fierit dhe të jetë ende në situatë rruge. Dhe mua vjen keq për këtë që nuk është marrë asnjë mas nga institucionet e qytetit të Fierit për të strehuar këtë zonjë në situatë rruge, e cila prej disa kohësh e theksoi, ndodhet në lagje të ndryshme të qytetit të Fierit dhe janë pikërisht banorët e këtij qyteti që e ndihmojnë me veshmbathje apo qoftë dhe me ushqime, biznese private që ajo shkon dhe kërkon ushqim për të ngrënë dhe kjo është e dhimbshme.
Uroj që ti gjendet familja dhe të rikthehesh sa më shpejt në familje. Ndërkohë që po flasim dhe për Yrie Çikopano dashurmiq, regjiat ma nxjerri pasaportën e Yrie Çikopanos, 66 vjeçaria që kërkohet nga bashorti i saj, i cili deklaron se ishte prekur nga skleroza dhe ka shkëputur nga dora e tij, është larguar pikërisht në 15 nëntor të vitit kaluar dhe nuk dihet se çfarë ka ndodhur me fatin e saj. Kjo është fotoja e Yrie Çikopanos që ne sot për herë të parë po japim foton e saj, sepse sa herë që kemi kërkuar, kemi patur një foto bardhëzi të një pasaporte të vjetër, që normalisht ajo ishte e re. Kjo është një ndër fotot e fundit të Yrie Çikopanos, kjo është imazhi i saj. Kush e njeh, kush e ka parë, është i lutur të lidhet me redaksinë e emisionit Pa Gjurmë, pasi kjo 66 vjeçare prej 4 muajve gjysë është larguar nga banesa dhe nuk dihet drejtimi i saj, nuk dihen gjurmët e saj. Ndërkohë, Anesti, ne do qëndrojmë edhe për pak minuta të tjera së bashku të dy në studio me shpresën që mund të vinë një lajm dhe informacion. Këtë foto regjia mos ma nxirrni, sepse është foto e vjetër dhe nuk na intereson, kjo është fotoja e fundit. Është rëndësishme që të nxirrim në ekran foton e fundit për të orientuar edhe teleshikuesit, ata të cilët ne na ndihmojnë me informacione. Regjia dhe njerëz, më ndihmoj me të treja fotot që unë prezantova mes ditën e sotme në studion e emisionit Pa Gjurmë, tre persona të humbur, tre persona që kërkohen nga familjarët e tyre, 40 vjeçaria Pranvera Haka nga Elbasani, e cila është dukur në rrethana misterioze nga shtëpia e saj, duke lënë dhe derën e shtëpisë hapur në mëngjesin e 11 prillit dhe nuk dihet se çfarë ka ndodhur me fatin e saj, dhe pse informacionet që mbërritën mes ditën e sotme na çuan në qytetin e Pogradecit dhe dyshohet se kjo 40 vjeçare ka përfunduar në Pogradec dhe është në shoqërinë e një personi të komunitetit të Rom. Kam nevojë ditën e sotme për gjithë qytetarët e Pogradecit, nëse e shikojnë Pranvera Hakën, të na ndihmojmë ta gjejmë 40 vjeçaren për ta rikthyer pranë familjarëve të saj. Po mes ditën e sotme ne sollëm në fokus historinë e 39 vjeçarit nga Tepelena, Elton Çela dashurmiq, i cili ka humbur kontaktin e familjes në datën 8 prill jashtë territorit të Shqipërisë nga bari i Italisë dhe dyshohet se ky ri nga Tepelena mund të ndodhet në situatë rruge, po në bari të Italisë. Se kush e shikon nga emigrantët tanë që jetojnë në këtë qytet, të lidhen me redaksin tonë ose të njoftojnë edhe policinë e qytetit, pasi familjarët e kanë bërë denoncimin. Mes ditën e sotme ne sollëm në fokus edhe historinë e Yrie Çikopanos, 66 vjeçaria nga Elbasani dashurmiq, e cila ishte prekur kohët e fundit nga skleroza dhe harronte. Ajo shkëputur nga bashorti i saj mëngjesin e datës 15 nëntor të vitit kaluar dhe drejtimi është i paditur, ndërkohë që Anesti është burri i cili po bën kërkime së bashku me të birin, kanë kërkuar kudo, por fatkesisht nuk kanë gjetur asnjë gjurmë të 66 vjeçares dhe kjo foto që po shikoni në ekranin tuaj është pikërisht Yrie Çikopano, që urojmë dhe shpresojmë të jetë shëndoshë mirë, të jetë gjallë, mos ka ndodhur asgjë e keqe me fatin e saj, ta gjejmë me shpresën e madhe për ta rikthyer pranë bashkëshortit. Anest, unë dua ta mbyll programin me një mesazh që ti i drejtohesh teleshikuesve të Report TV, ata që mund ta shikojnë bashkëshortën tuaj. Kush ta shikoj? Të lemroj policinë. Të lemroj policinë, ta marrë policia. Kushdo që ta shikoj. E uroj me zemër që... Me gjithë zemër e uroj. Çdo qytetar që mund të shkoj gruan tuaj, mund të nëndimoj. Sa e më shumë, mbledh lek, kërkon lek. Ju keni përshtypje që mund të lypi në rrugë? Po. Uroj, mos këndodhë asgjë e keqe me fatin e saj. Qa të shë të bëjtë, shë s'ka me faj? Ka që shë shëkuar? Jo, mos ta themi këtë fjalë pa e zbuluar të vërtetën. Uroj që ajo të jetë gjallë. Falenderoj Anesti që të pata sot në studion e emisionit Pa Gjurmë dhe unë të premtoj që çdo informacion që do mbri në redaksin tonë ne do t'ua kalojmë si ju dhe djalit. Faleminderit për ju. Faleminderit. Mirë dashumish, kemi ardhur në fund edhe për mesditën e sot. Më ju falenderoj që ndruat me mua. Nëse keni informacion, mos hezitoni. Të gjitha fotot që shikoni në ekranin Report TV janë persona të humbur që prezantohen. Po Anesti. Transmetoj gjithmonë. Shpesher, do bëjtë pamundur, pa tjetër, për ta dhënë. Dhe isha duke thënë teleshikuesve që të gjitha fotot që ne nxjerrim në ekranin Report TV, pikërisht në orarin ku transmetohet emisioni Pa Gjurmë, janë të gjithë persona të humbur që denoncohen nga familjarët. Nëse keni informacionin, njini, qofë anonim, mund të lidhemi të lidheni me ne, e rëndësishme është që familjarët të mësojnë të vërtetën çfarë ka ndodhur me fatin e tyre. Mirë, fundjavë të mbarë dhe bashkë takojmë të hënën tjetër live ora 16 në ekranin Report TV. Mirupafshim.